Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Humb jetën bojaxhiu 45 vjeçar pasi bie nga lartësia. Një ngjarje tragjike ka ndodhur mes ditën e kësaj të premteje në Elbasan, në lagjen Luiq Gurakuqi. Një 45 vjeçar bojaxhi ka humbur jetën teksa lyente muret e një ndërtese, pasi ka rënë aksidentalisht nga lartësia. Si pasoj e dëmtimeve të marra, a i ka humbur jetën në spital, grupi hetimor po punon për sjarimin e rrethanave të ngjarjes. Transmeton Shikopik News. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.